Queni tu pera, queni gamer, mirë se ardhët në Game Cost TV, unë jam Meci, jam që tu, si që shëshini ja ka nisë më ra borë, po nuk e kom qitë borën në tokë, që është që qëtash du me qitë, edhe jam këtu me Trevorin, së po di, a me vesh që shtu, shumë seksi pirin, që që apish shkru në shpinë. Sët, dona me provu Golf 4, në falni që së po mundu me po në kamerë, Dona to sen dhe ko që s'po muj mu Haj qëta, po t'lo me që t'sen po t'lo Edhe Pe marim që Golf 4 shën mas pari Time Options Ose Weather Options Snow Qe Qështë qe Që kjo neve na vyn Ta shë marim na Golf 4 shën edhe Vehicle options, vehicle spawner Save and vehicle Edhe golf katësh Spawn Qeku golf katëshi Një që është kesh që tu Që nuk po muj mi andru Tabele Ku është kuj rusa, ku me ditë qka është që e ka ndreqet Golf katësh Po të në me këshu njëre kështu Offer Ako maska Syze i kom, se basi i qita kështu first person U ndryshu në gjyra, thash qka o bo Po ku këna me syze A i pëkqyrim qështu që Golf 4 shi standard Dy dyr Edhe mrande thash pëkqyrim që shësht Aty, kur e ka ndrejsh ky Ka thonë mranda super fokusu shumë Po veq e ka mora përshet se një fotografie ka qita ty Nuk u i detajev shumë Po s'ka der dritat po m'pelqejnë mrenda S'po punon me kalzu s'o përshko në orë Tash na e kem qitë këtu O, na shë kem qitë s'o përshko në orë edhe Po shkojmë të aeroporti jo anë Po e testojmë këtë Golf 4 Edhe të na i him asaj mape aty Ku e kem kry videon me fiqet A i keni po edhe jo ku e kem kry Videon me fiqen edhe fiqa shumë mirë E ka kalu testin se njetë reale nuk ish mujt Mund gjitë aty në kodrë, se kish dryp kodrë vë para ish ngull Qarëni 100 km në orë Më bu pëlqen tash se kjo e kum qit me borë edhe me shit Qarë Drift Me bo Golf 4 shi thjesht As provova mi andru në gjyren po nëse mundet mi undru në gjyra pja ndrojmë veç pja qesim një tjetër qysh se kjo po mdoket shumë palidhje pro mu dalu ma mire ku marrë Torino Red për medal ekstra edhe nuk ja këshyrem drita e bëjmë një gjam qëtu qy me po prishet E pas ka bo mu prish Miro puna Që ajo është një sen që përna pelqen Test i vogel në për kodra Nuk di a mi andal Qa po thun ju A mi andal borën tjetër herë Aty Kërina të shku Në të test Se na është ta mundet me mbet dika Në për borë Po shumë bukur po shijet kështu Keri që kjo full test du me thoni Golf 4-shit e testu në teren drejt tash pak shpë të igra qëtu që që janë ija e para herë më që pëshoni që ta një qëtu që i dalim të këshyri pëse më vla se ku pahoni që ta një mirë për ka po duf ka me mbush krejt mapin me uj për me që këta një të nërte E qëtu a bon me hi, va? Pëjtë në minut tash më baserë dhe më qëtu Ale Qëka kjo mëre? T'ja fusim Në edini ju parafërsisht qëka deshta m'ja fu
Së bëj ka më prish kjo. Qa është drini fort, së bëj ka më prish. Që kjo që fa shpije pas ka një një që. Po shkojmë në Golf 4. Mos të hupim kohë. Në basë se e kini videon me Porsche. Jo jo, Porsche-ja. Tëna e kini nesër testin e BMW-s. Kisë me të do në mja njësë online me lujtë. Ka herë e s'kom lujtë online, duhet me bo në e video të mirë, mu knaqë. Që test edhe një herë për me hi. Që këtë Golf 4 shpia del shumë mirë në përqeto rrugë. Edhe aty ku me dalë mirë, po thjeshtë qefi është me testu atë këtë Golf 4 fi që nga ka dalë shumë mirë. Qështu që na mundem lirisht me hyp mapit edhe me shku të vendi të normal, kur shkojmë atje e ndrejqim kjerin nuk e lojmë qështu që të prisht zyrë me lojnë, ja hajde po shkojmë për ndrejqim po shkojmë njerë të vendi krejt ju që pëmendoni që është kjo vend në GTA nuk është kjo vend në GTA duhet me bo me moca, kur ki GTA me moca mund është me bo adhë që të mdohet kje vendi edhe na po shkojmë me njerë atje waypoint për të qyrim hadhe në bas duhet me pun po pëse së pëm shkru, a po një me tash ku ka shkru në starti tash që para se me hik tona kem thonë që duhet me regullu kjerin e regullu që do pamje para se me hi në test tja lezim dritat edhe po shkojmë test testi jo ma i zërt pak se me fiq pëse kur thonë ma i zërt se normalja kem shtu këtë borën edhe qështu që tu do është më gjitë nalte në shetë ma shumë që këtu të poshte e hongër gofkotëshi edhe doj do sende ma miru konë me fiq se o keri ma i vogël e ki mujt me shti për shambo ku ki do është qërë kjo që kjo po do në fillim e na deshtu kjo i pi bol mirë tu e kena një jump, first jump mirë ju apo këshirë një api u përqen Golf 4 ja prejtë një ma vonë përshen që tona që që tona apëshen ju qëre, qëre në bet valo qëre ku Golf 4 shim bet qëre, qëre ju ka ngull guri që t'i përpara në maske dhe pa që kjo me dojnë mu konë që grej me t'mronë t'a ishtë dojnë u t'asht neve që ka na aha, o ka do me dojnë dull valo sa ko me ndu me dojnë prej kjerit me marrë një tjetër po që ja dull kjo i bolë mirë Golf 4 që i pun përqen se standarde kanë bo t'aman me felne si shumica që kanë si që sheshini që a do me thonë bora së ka e lenë Golf 4 shin me jetë që shdojnë kë dhe i shtash nuk ka prish dritat edhe pak për para u pështyp ajde ajde unë jo mi këtona trup me gjithë se që tona duhet po unë po i edhe me fi që mi i në trup po hajt s'ka dert njëjtin rrug në qep a thune jo është ta i shërifi me kjera lasë tu po se më vloj e mbet ishtë tu qa me nënë ti me të shtyru një po ha? Atë nalë që e branikin atë Golf 4 shi qërë Golf 4 shi s'po mundet me hyp si kur fiqa e se është i ullun nuk po mundet me është ma i ullun e koko atë ade bon kjo test e vërtet nëse zbon këton atë po provojmë këton ha? Qërë, kjo test i Golf 4 shi fiqë të e kalu kjës mundet se është maju, që që rrutullu zët nija a, femën kje pa e, që ta shë mora vesh se e femën u duftë me dit ma heret kur gjojt që tu ish mbet Golf 4 shi prit s'ka që ka me bo që shë kalej fiqa e prit edhe njera po provojmë s'ka shansë
veçina të e prish kjerin ma shumë edhe ma shumë. Nuk po ka shansë sa prit këtona. Që ku jena mbet me golf 4. Ha, kalum këtona, miro. Gjithmonë ekziston një rrugicë që ku i kena prish kjerin. Veç i shalas nuk na prishen rotat. Edhe me bomi në uprish rotat mbetem na, s'kena me pas shansë sa mund gjitë nejnë. Edhe ashtu kështu ju ka prish kjë volan. S'muj që shduhunemi me kontrolu. Hajde të poshte tash. Të poshte është shumë letë. E si tash nga bjen pak ma zorë që të nuj. Jepi në mos më nalë. Kjo veç kuku, kjo veç ik. Kjo ke veç filimi nuj, është të raj vjandi tjetër që është uj ma felej. Ikni u dy. Ikni. Ma policia, mos më njek tash ti. Ta hekim na policin. E hekim na policin. Edhe po i shkojm tash. Ej, qësh me kalu tash këtona veç. Këtona se s'kem qësht. Mbetem qëtu. Pse vla qëtu. Opa, këtu hyp, ej, vala këtu hyp. A din qka, mas pari këcejm qëtë guri. E na shtym këj guri. Kështu, edhe na deshtojmë kështu. Pritë përmori me zë. Ku. Qa do me thonë, unë këtu me ndu se mi atë qitë borën se kjo i hanket. Pa ja, s'po bëjka. Qysh më kanë shtuja të të gume se i. A, s'po bon me hypë. Qitona duhet me kalu në atash. Më zdeshtojmë, duhet këtona me hi. A dhe mërë e grajë? Kejtë ka dalë. Jena mbetë qëtu. Golf 4 shi. Nuk e kalon testin. Hypë mërë. Po do na me marë hezë edhe një herë. Po këthejet shumë. Edhe u prish këj kërdej qëtu. Që ta edhe pritë. Pritë se e pava i rrugë ndodhët. Kënë mërë ta. Spo hika. A me marë tjetërin mërë tri unë me marë. Po këtë deshtoj. Mo! Mo edhe që. Që ku është fundi i golf kotëshit. Ku na mbet kë. Hajde, hajde, do na më mundu edhe pak. Mos mu ishi me kalu e ndrojmë golf kotëshin. Po si që shpëshone që kuj na mbet që tu. E mre. Golf kotësh. Pse na mbete. Pse na mbete. O, së ka bënë më prish, ej. E pas ka buaj, më së mujt me... me prish. Që u ndreqki. E pas ka buaj, më së mujt me kërsit krejt. A i më deri, veç më prish gumat e këto sende. Po na, e morim... që ka bënë më po? Vehicle options, vehicle spawner... Këtu që i kom trujt me... që ku kom Audin, BMW, Fichen... Golf 4 shën edhe për shen. E. Ajde tash. Me njere në start. Ja thujmë gjomin që tina. Në bas. Po s'ka dërë po vazhdojmë. Me që t'kjerë. Që këtu është aj uj që. Me atë kjerë definitivisht. Me atë kjerën e parë. 4 shën ishim bet. O. Kuku edhe me të. Veqës është 2 metra ma i madhe që këllumë na mbetëshin që i shkoj aparati, më dobe për i dore. Me Golf 4 shkem dështu testin. Qështu që kjo është Golf 4 shi i dytë që jena të provu. Qërë ku për në ashtini. Ha, dikon është e shkella një kajot. E, dhe këto. Nuk ka kur gjithë zërë. Tash.
ajo ma e zorta ka kalu, tash veç erdhëm të finishi edhe kena mu gjujt me kry. Nuj, si qdo video, qëtu, që pretestojmë, që e mirë, shumë për shetë këto, na? Hajde, hyp zëtni. Qa, ashtu edhe erdhëm finish. Ik, polis. Edhe erdhëm të finishi. Po, si që është përshjet, nuk ma ka ndje hartën krejt komplet. E kini pas se këto është finishi. Pse se ka qelë krejt komplet nuk di. Zero po glitch. Po, qëtu që është finishi, kini po edhe vetë. Tash na po shkojmë i bojnë i gjujtje. Për fund, qërë treni po është atje nërë. Nështë atë na mu marë me tren një ditë. Qa po menon ju me këtësion e qëtu të poshtë? Ha? Po s'po di o fell. Ja. Qëtona të në me këtë. Oh! Oh! Oh no! Ma mërmenja se jo ka përqysh kjo video, pritë një ma vonë përshen. Ka ora 8 e qysh.